shoqëri tregtare. Kështu që qëllimi jonë është nga 8 shoqëri tregtare që kishim vitin e kaluar, këtë vit sikur ta dyfishojmë apo ta trefishojmë atë numër, patjetër është edhe për të rinjt mundësitë janë më të larta. E njëjta gjë vlen edhe për pjesën e organizatave shoqërisë civile. Duke qenë se ata angazhojnë shpesh herë të rinjt, pse jo të mos jenë pjesë e një skeme të mirë koordinuar dhe të organizuar nga ne. Përmendët nevojën për ndryshim të VKM-së dhe kriteret evazive, në fakt VKM-ja e lejon hapësirën që kriteret përcaktohen me udhëzim të ministrit përgjegjës, që do thot, patjetër nëse keni komente, sugjerime për se si duhet shkruar këto kritere, ju lutem na e bëni me dije. Si vjet jemi ende në kohë për hartimin e këtij strukture, duke qenë se ky është viti i parë në të cilin institucioni që unë përfaqësoj do ta drejtoj nga fillimi deri në fund këtë proces, kështu që mbetemi në diskutim. Rikthehemi te kryetarët e bashkisë. ndoshta se po përsa i përket përsa i përket kryetarëve të bashkisë. Unë të paktën që në momentin që kam marrë këtë detyrë, e kam marrë këtë detyrë për të ngritur zërin. E kam marrë këtë detyrë për të ngritur zërin për atë target group që unë përfaqësoj. Për të ngritur zërin për fëmijët edhe për të rinjt. Dhe pavarësisht se çfarë drejtimi politik ka kryetari i bashkisë, qoftë ai i Shkodrës apo qoftë ai i Lezhës, ndjes për të dy që po i marr për shembull, po pak rëndsi kanë, se njëri është një aplikues i cili tashmë po ndërton qendrën rinore dhe tjetri është një aplikues që nuk ka aplikuar, një jo aplikues praktikisht. Për mua pak rëndsi ka. Për mua ka shumë rëndsi që në çdo bashki të Republikës së Shqipërisë ne të kemi aktivitete për të rinjt dhe për fëmijët. Dhe në qoftë se angazhimi dhe përfshirja e kryetarëve të bashkisë është i nevojshëm dhe praktikisht ne tashmë jemi duke bërë një tur ku personalisht po shkoj t'i takoj çdo kryetar bashkie për t'i informuar për detyrat e ligjore, si për KVR-t, si për aplikimet që ne kemi në dispozicion. Dhe mbi të gjitha, më lejoni t'ju them që pasi të mbarojmë sot takimin, kjo është përgatitur një shkresë nga zyra ime që do t'i dërgohet të gjithë kryetarëve të bashkisë për t'i vënë në dukje mungesën e përgjigjes nga ana tyre dhe për t'i vënë në dukje që në rast se do të vazhdojnë dhe të mos plotësojnë detyrimet e tyre ligjore, siç është detyrimi specifik i krijimit të KVR-ve, patjetër që do të penalizohen edhe kur vjen puna për projekte të ndryshme ku ata mund të aplikojnë. Kështu që pavarësisht bindjes politike, të rinjt dhe fëmijët nuk janë as të majt as djathtë. Kështu që detyra ime është t'i përfaqësoj njësoj. Prandaj besoj që përsa i përket kryetarëve të bashkisë, nëse i kanë shpresat se po qenë të majt, nuk do t'i biem, nuk është rasti. Rikthehemi tek shërbimi komunitar. Në fakt, ke